Jajan gam ish pa të veni onis të nga fërdaj. Gam. Pasha zotin, ja pa, qita ty tërte, një për mësafir, një për neve, një ravani e qita të shpishte baklove, tybe baklova shkaj, e një tërte nga kam jetë zero shqinë, s'kanë mujtë morë mësafir, nga kam filloj, pasha që... Nga kam filloj, pasha që... Hej, hej! Hej, nga më një zëtë traktorisht, shkryllish aty ti me burë, dy djelët edhe meri dhe rejat. Pa, pe meri dhe rejat se aty, aty... Pa, aty e i disë, saj burë i të valoj veç dytë me thirë, saj ha veç mola hanë. Pse? Hej, edhe nga më, pëshirë bre... Pse moj me 23 korik, me 22 korik martohet gëntriti? Ja, gëntriti martohet me 22, për me të shërë martohet jali mëtës ta më ljupës. Edhe nga më... Qërë ljupës prapë, o ljupëci! Nga më që pëtëm, më që bëk, më së më nërë vëzja. Këngëtorë për s'ka dush, më që bëk ka të nërë ke më më bërë dosh me të vetë atë që është dush. Po është një farë gëruje për nuk e di në umri që është ka. Po kam ja gjithë, po një farë shema. Ja, të organizat doshmen që ti lët me përsërit. Po t'ka lëzaj, pasha zoti, po plete përsërit i doshmen kërë ja organizana ja. Që? Qash mirë që e bëthet, shemë në falë, a komën si me përsërit, e numri dhe të më valej qëtë të mihria, për këqyri për gjia të naimi, atë Mahmut Fero, ja Mahmuti se ka. Ja, ma jeshe, aje shema krej, deri edhe dhondrin e shtine, po, edhe në spital shkarat jenë që në këllëgjit e klin druja krej, shema vesh doshmen organizon. Kur me hiqifti, kur me dalë të ponat, atak, taqës e sare. Jo më shema kreti bën, kreti, iski të bëjt. Kreti bë shema. Ta gjonë edhe nusën e. Kreti, vesh nusa që ta fmitët mi bë shema smënet. Po, tirat shema, po, për të pasra shpirtin e nonë. Hajde moj. Me kamera me ketë, që vesh i kësoj që kërka bëtra mihrishtë, të tjali pisa të bëra. Jo më të mihrishtë, hezë moj këtu se shema është. A kini numër të asoj shemes, bre? Që moj shema është këtu, oj? A që falë që ty, a mëse ki numre në asoj shemes dhe përvi mëtës ta me ljëpë që atë e përgjollë dhe mëtës i gjëzojës që e kotë martu me glamnik. E kam edhe s'koma të ebë numre në hitë se që shema ko është falë me to vetë. O, pasha! O, opa, o, sa ka të va. O, shemë pas të ija, mëse më shilë se shema së të këka. E dhe, dhe me së pakë një dhe. Shemë që shie, a je mirë, familjen e vetë, dekorimin që shë kije, që që, na e më që shie, kam imete, po duke se shalot. Se shalot, të gjemë. Se shalot, ati që ka rrët. Më jo bo bashkë ta mën shalot e për shime. Shemë që shie, a je mirë. Se nuk e ke vetë i shime. Apo dhe me fëllë pak me shime, na të kryu në krejt. Ta përpore në kelojnë. Për ti për nuk është të rejtë. O, a me në vesh, nusja jo të vesh minë këmi bo. O krejt kur hinë dhëndri e nusja, kjo më rëtë me ta mytë edhe vjehrën. Bëj, o në hopa special për vjehrën. Ma stre muj, ve. Ajte. Qfar anti-reklame? Qa anti-reklame? Vjehrën. Për valori se këti, se këti ti në tërë se para krejtë e jo kishë. Kështë në pa mamti. Shemë që shie, a je mirë. Shqeqen, bajram që shimë jë, ka ndonë të këgja mirë. Pa shalë zoti, për që ati mënua që e dita grave. Po pse? Po të nuse që ati të të palume, dhe që ka rënë ishtë tirë. Më të bëni. E? Ha? Po shumë atë dajmë. A të shema një mirë? Mirë shemë. Qështë për jetë, në gërëzime këtu? Pa, pasha zoti tjallin e ku martu e që të merë dashmja. A kjo 300 dashma i ka. Qishë për i tërnë. Shide me kjo, po. Pa i me si pash dashma së në ti. Në me së në ti, apo. Po pashe. Qka bolin së në ti? Dekorin, kjo e bën dekorin. Si s'kuftan? Ku? Po dekorin se kjo së në të bën. Shka ta dhe se. Dhe se qëre. Ramazani ka loj. Po që pasojat, po mduket po vejen. Interesant. Edhe të ti, edhe të beti. Je vallohi, interesant familje tam, këtë jërë të agjerojnë në një jë, për tani ata këfilë në në vidi qështi. Si të në du. Pasha, shem, a një mirë. Këtë një mërë të nga vjenë në të. Halloj me shemën edhe jemë shumë në këndohë në. Po, ata kosh me shemën. Qësh ata kosh? A, qëfar kompanije janë? Që për s'kina e më që ta shpalli dhe gjithë me fërë për a kamire dhe kej kaj nati me livduhe. Po. Pa për diri sa ka angazhimet që ta, mas ka lojt i vjetë ku t'kin dasëm që kja. Kallëzën kur me hinë dasëm, kur me dojnë. Ej, rahat. Po, kur kush më s'kjerë dhe kja kje është për ty. A, kretë ju të regona? Kretë më re të regonë, po kjo kallëzën kur me hinë nusja. Qësh me hinë nusja, me cëllën kom, dhe unë t'jë që aje kështë, po, që është me prej të urtën, a që është të shimë? Shema një mirë se s'për nalojnë këta. Marinë e mejle, atë gëllës me të zonë. Vishë, aje ke pasë, ja, Sofi, si ti ishë më rënda me një dasëm, në kontaktin e parë, Evrin, dekorin, edhe dorën e shemas. Nusja, ma një dorë. Nuk ka nevoj me bu pytje, kush e ka bu këtë dekar, me një ere?
vizatohet aty tyra. Nëse përmendet shema për një stafi shemës, normal. Vërtet e kam një staf të mirë, të cilë normal pa një staf të mirë nuk mundesh me arritë këtu ku je. Sigurisht. Unë i falenderohem vazhdimisht, i kritikoj kur do të mi kritiku, po edhe i lavdoj kur do të mi lavdu. Bravo i shem, që ata do të me të vetë ty që shije i shem. Vesh për shtatë të vetë që shem. Kjo, vetë që shem ki stafin tash. Që ki stafin tash. Vesh më sëm vetë përke i temë në se kom shumë. Ta pysim shemen bashkë dhe dëgjojmë, a ma shumë propozoni ju? Për një event, për një dasëm, një fejes, një ditlindje, një... apo i kombinoni propozimet e përbashta? Shumica po vinë me kërkesa. Tasha, keni kryu formulat veçanta, si kur më thonë, për dasëm e kemi këtë, po për fejes këtë. Po tash, sa ma shumë që ki aksesor është problem, për shumë me kryu paketa, sepse paketa është shumë e ngushtë. Dhe më tonë e gjithëherë ju loj me opcion të hafën me zgjedh klienta tonë, normali kemë showroomin ku janë të ekspozume një pjesë dekoreve, dhe më tonë e bojmë një monster aty, shofje, në shtojmë, hekme, në varsisht e për bugjeti që e kanë. Po problemin kryesor po e kemi të dasanat në organizim tash fast tranzicioni, hala musafir vonohen, gjo që ndikane dhe të nadhe të jo. Se përbara me shema, për më në gjemë. Frizirkat. Frizirkat, ta. Ju kësha lutë frizirët të ndëruara. Mës i vanë një gratë së në qafë në mërë. Jo, ka pak edhe ku mi qufë mina. Jo të nona, ja të nëmë. Ja të nëmë, ka një erë dhe burrat, qërë qërë, ka një erë dhe burrat vënohen. Burrat. Qifti këtina. Po, qifti këtina. Kretë dashë pa të fillojnë shtotë këtë që një ora. Kur t'ishe ata të këtësye, shem, a bënë dhe dëkurime qiftëve domë? Po dhe ndat një qërë për shamëll, ja po një të kërim të mirë, apëtim, edhe që një ndat, jetë a vazhdan, apëtim, të bilon më tërë. Po nuk e festojnë atë ndarjen, nuk e festojnë. Nuk e festojnë, veloj, ka një herë e festojnë edhe të kënash, bëse, varët, a po për shamëll. Se ti më pas do me salinjën e kësë festojnë. Shem që shije. Ja të... To e këmë, tash... Që shi thojnë qëna, pepa? Shto e thojnë filikoqë. Filikoqë, e? Filikoqë, e ta nuk përkoshka. Pse pëmona të? O ne, me qilu dosma të shumë. Po tash e në plogë, tash aje ty benim. Po? Me filikoqë pëtras, tash e për shpis. Po? Sa aje ty së gëreja jam e më salat ty benim. Si të fishloj, dy herë, aje vjen me dy herë. Areja modhe me tri herë. Pse? Ka fillu më shrudhu. E pa, ba, ja. Shema në këm pas, dyja të kam... Pas për vojës. Dyja të kam martu e Shema. Shema? Po, kjo kona të. A ti ka gëdit mirë, bile? Pa, që ti ka gëdit mirë, dhe i ka gëdit. Valoj, se tonë menuin që nëjmë se kefar punit, dhe po menuin që... A, menuin që do që e lëks. Dhe menuin jeshtë se mëse shtrajt pare. Valoj, asë të njona. Asë nuk është të në pjemëri i shtrajt e dijune. Asë nuk e lëks, asë të mirë. Cili është nivelli dasmave të ne? Mirë është në... A, për shimë në paske vetë në falë. Në falë. Në nëma që muhet, për për në shimë. Po, realisht, tashë ne me që veç kemi arritë një target jetër, është fakt që në lëks, klienta që vinë të na, në tonë nuk zxedin dekar pak, marin një dekar pak, ma shumë, pjesa organizimit është pak sfid për neve, po për familjarët është letësem, sepse më umarë me pritja, normal që musafet i presim familjarët, sepse është tradi që i zoti i shpis, me dalë me i prit musafet. Edhe ne gjithmonë e bisedojmë ta me klienta, se do mësë kur vinë qiftet e reja, do më tonë, unë nuk e marë organizimin pa e pasë dhe pëlqimin e familjarëve, sepse për ta nëse nuk e kuptojnë rolin tonë aty, është e pa kuptim, po ku shion ato, po që shvinë ato, po që shinjon finë musafet, që shkanë mi ullë, dhe më tonë, realisht, edhe në kontratë, zakonisht, që shkojmë që mësafirë se pari pritëm për i familjarëve, pas ta e në vajzat e stafit, ato që i drejtojnë të këta bela, ju gjejnë emrin, ju apin umrin, pas ta i sistemojnë për tavolina. Normal që është letësim asnej për familjarë. Mirë po, deri sa e kuptojnë që ka është roli jonë aty, në në fakt nuk jemë të zotët e dasmës, jemi ndimësa, që dasma e qiftit me shku si pas kërkesave që i kam pas. E shem, kur dhe mi ullë për shambëll, djemë të tezës. Po, ata në i dërgojnë listat, ata në i dërgojnë listat, në i përgaditme, për ndryshë normal, në nuk i dim, nuk i njofme. E cila kon, është të të bo fort nervoz, atë se ty të dhe minguat, cila kon për të kënjeva që me të rëmë, mështë e kënesëm hongre. Jo, nuk është që më shkojnë eva, po, për shamu, gjdo sezone, ka një kon këtë që qipte e zgjedhin, edhe një vitin e kalum ka qenë qilësi zamrësime, po, ajo ka qenë, një vit ka qenë në Albanë Skenderaj, edhe njona për nusë e thotu, e kom haru ju e zbinë, avdin nuk ta shko nga, edhe më shtu si me shako e këtej, ta shajtë se e kom supermen, shëtë në njënë, e kom shtë gasën, që përseritët.
normal. Sigurisht pjesë segmenti i dasmës ajo, se përsëritet për në çdo dasmë për shemen, për ty që shkon ti pa isti hund aty gjithkund selen. A nuk përsëritet për të tjerë? Unë vesh një pyetje kam dasmat e tuaja, kam bën nervoz kur i kanë marrë ata fëmijë që si kanë pas ftuar. E dola i plosa, e po vine për mingrejnë të mija, desh mi deshe një djeqe. Shumë se s'po duke shmirë që atë. Qka kishe shtuar në dasma, si pëtani? Vradisht se cila dasma është unike, nuk është që na mundemi me shtu, normal kisha dasht që mësafirë të cit janë të ftum, me e bo konfirmimin, mos mi lon, sepse me bo sot një dasëm nuk është vetëm parja. Ajo bile është, mendoj, është problemi ma i vogël, se i planifikojnë fillim i kje, bon dasmën, i fton qaq musafir sa don, po problemin kryesore e kanë dhe më thonë ftojnë musafir, musafir nuk e konfirmojnë ardhjen, shumica e klientave paguin edhe për ushqimin paguin, edhe për musafir që nuk i kanë salë, realisht ata kur i kanë thirë me ju arë, sepse i dojnë, sepse me të thirë me një ditë veçantë, normal, me që është ditë veçantë, momentin që e pjeset ftume, do është me logaritë se i rëndësishëm për ta. Mirë po ka raste që i konfirmojnë ora 7 këtu vo me fillu dasma, ose më një rast kër e thirë të s'po mui marë se fmit i kom të vegjel. Dhe më thonë, fmit kër erë ftesa nuk janë të rriton, nëse kanë qenë të vegjel dhe nuk i ku me ilon, i shkon shumë mirë me i thonë në rego. Një mui ma erë, me ku me ilon. Falem që më keftu, po një kom fmit e vegjel, nuk kom ku ilon, kështu që... Edhe ta sheshe për 5 mui për para, mos mush mu pregadit, për shpras e këtë tërnat. Dhe më thonë, ështon shema, qartësin, saktësin. Kjo është shumë rëndësishme. Sepse ai është mik që të kaftu, e kaftu një mik tjetër, i cili duhet jetë i dobishëm, jo i dëmshëm për momentin. Se në momentin që ja lënë edhe një darkë, është bërë i dëmshëm për të. Në momentin që ja lënë një tavolinë të zbrazët, është bërë i dëmshëm për të. Jo, në momentin kur je i ftuar, do me thonë ti je i respektuar për çiftin. Në momentin kur ti nuk shkon atëherë nuk e respektove në mënyrën e njëjtë dhe këtu duhet me u kuptu në mënyrën e më të mirë të fjalës. Edhe është reciproke, mendoj. Dëgjoj këto ligjërata. Po, dhe e dyta desha në një pyetje, edhe një pyetje për zonjën Shem. A ka ndodhur ndonjëherë që edhe pse i keni pas ato tabelat, emrat, me mbiemra, listat, mu nga tru pastaj familjarët se mu nuk po m'pëlqen pse në këtë tavolin, që nuk është faji juj, po janë kërkesat sigurisht të familjarëve, ose të zotit të shtëpisë, e thatë ju më njëre që zdo shtëpia janë ata që e bujndasme një ne. Jo në kureceka që në momentin që fto është i rëndësishëm për ta, nuk ka rëndësi ma ki mu në kryet vendit apo të dera. E kjo e shof shpesh herë kur i drejton të një tavolin që shumë afer derës, kur njëhen keq. Unë më të reflektojnë parë? Po, reflektojnë. Reflektojnë. Edhe ata du të reflektojnë deri sa një dit ju vi me bu dasëm familjen e vetë dhe kanë me pa që nuk kanë mundësi mi ullë krejt në krytë e vendit. Oshte pa mundon mi ullë të gjithë në krytë e vendit. Ti shenë vështë të një kesh nga dere, se që dere ka bletë 2.000 evra. Ne vojnë mu një kesh, se këtë gjithë në srajta. Plus me i bova ki me shku atje, tak tak. Edhe zotë me u qanë dohti nga dere i e me ikë. Gjithë mund ki për partijë, dhe toalet me shkue. E shim edhe që të pytit apo e. E so veta përshkojnë toalet mrena qësënë. Po, shumë në cime ti. Së të shkojnë pas që ka nevoj edhe së shkojnë palit dhe me shmuan. E se një pjesë shkojnë me bo foto. Ju këshalu, është, pash mirë që i hina që ti e, ju këshalu. Ku të thirë të këshë ndarësëm, po shpirtin e qasoj në une. Rene ndarësëm, më zdilin me cigare se 3 orë për ndarësënja, rene që aty halakat një knashënë. Qa më urdesh të të më të Tato në të herëve, se t'ishtë rju njësë në spital, se t'ishtë një. Po përshkojnë me bo fotografi, jo vëtë cigare. E te banje, në shulli, fotografia. Dhe jo. Moka të banje. Moka krejt. Po, qëllojnë vajzat rejat bukura si këtu, edhe shkojnë pak. Ja, pa vajzat e rria moqa, po më bëni nervëz. Që, krejt nervëz ty t'banen. Se delirin banje, e do këta je shulli, sa ti që e fshin. Po? Me umar në organizim nuk uzon kërkush me të bo nërvaz. Jo, në dëgjam. Nuk është që na s'kem situatat palak mishme, shpesher, cikleshme, po në dhe stafin e kom trajnum, përsham kur kena fillu, më fillim e ku i ketoni mësafirit vajzat, mi mrama, mi sërtur, në një të tabela t'ju gje me emrin ku keni mull, apo më poa, a më sfo duhet pasaporta. I ketu t'ka minu që i përnë problem. Ja, vajzat ju trajnume, dhe me thonë me bus shesh, me një bus shesh, e me dho me kuptu që gaboj, po dhe më thonë a jemi tamla dhe presim shumë. S'kisha gabu heqeshe, e po më bojë në vas. Gjeves pak në e moje veç pak qito. Pyte, qka kishe veç përdore, moje që të tabel që të e kësha ko përdore, mëtër hajde,
Që të kemën Azemine, Azemine 13, hup atje! I kje është jo me qëta, i një pasë të qëtë. Parë rastit e posë bashkë me shimë, interesant. Po, interesant, me kallë dhysh ato. A, po? Jo, bre pak, hajt posh! E këna posë një këtë restaurantin, të përshë përjes me kallë dhe njërë. Hajt, dhe se s'ka lidhje, më se të rëgo me emrë ati. Po, njoni që në thirin doshë më shëgjoni, apo që? E ai shumë i sikletshëm. Po. Njoni pri këngëtorve Bagi, këngëtor me emër i mirë, bla bla bla. Sor ka dola me knu, na lyse po vin valltart. Okej, okay. Na lyse po hinë do dikush tjetër, na lyse dikush tjetër edhe shkumna. Ku shkumna me shemë tha, pasha zoti vetë sakanista me knu. Edhe vetë ka ardhaj person i zati dashur. Hajde me hi. Tash mos vetë sakanista me knu, vetë ka shku këngëtori tha nale. E nolja ju o bo ti më bo. Ti no. Tani na më vetë nale se kam hi dikush. Nale. Plus na kur hi. Kur ai open going me që në rastet të shumta e organizoni kushtimisht jeni suporti i krejt dasmës, fillim barim. A ka momente kur njerëzit nuk din ku është kufiri fort dhe e zgjasin e të projnë me prezenca, me paracitja, me ju i thoni stop? Realisht sofra është një detaj që shpesher na del jashtë programit që e kem. A, aty qesin pare? Aty qesin pare dhe me këngëtarët, se normal ne kemi bashkëpunim me këngëtarët dhe shpesher ju dalë para sofrës dhe ja boj time out, po dhe më dhonë është e pamundën. Ajo është një detaj që... Sofra me qenë se është tradicionale, shumica e nuseve nuk e dojnë me pas prezente në dasëm, sepse sigur po i një rotë kjo pjesa e gjinisë femrore, dhe më tonë po më lidhën disa burë aty, edhe është shumë shpesh dhe me ndodhë që fillojnë me uqumë sa fjetë. Na me mihirin për qëta kemi bo, sofrën e burave dhe sofrën e grave. E grave dhe aty, paralel, s'po anë ashkallohen dhe. Edhe jo me zgjatë, jo, shumë shkurë. Burat kënojnë gra qesin uj, hënë e Sofrën e kanë shtru gjithmonë gratë, bukën e kanë bu gratë, e kanë shtru, e kanë këthy, kanë bu hizmet, e kanë largu, burat veç jenë ullë edhe kanë hongër. Burat rinërije, lësë ku vendojë. Vesh pak, vesh pak, vesh pak. Ha, tu e ke qitë bukën? Po. Se ta ka pru mjelin? Bu.